Jemi në studion e televizionit e Sarandës, ku kemi nderin dhe respektin të intervistojmë gazetarin e mirë njohur, Kastriot Ahmati. Zotë Ahmati, mirë se në erët në studion tonë. Faleminderit dhe mirë se vjeta. Cili është qëllimi juaj i vizitës në qytetin e Sarandës? Së pari dhe shëtë them që unë me origin jam nga Saranda, jam kam lindur në qytetin e Sarandës dhe her pas here i rikthehem, vi me kënaqësi, domethënë shikoj zhvillimet, rilindjen në qytetarinë e Sarandës, domethënë traditat e zakonëve, dhe vi për mall me fjalë. Vi se kam mall për Sarandën. Gazetaria është një profesion i cili të shpije kudo. Ku kanë ngjarje në interes të opinionit. Çka mund të na thonë në këtë drejtim? Patjetër, gazetari është profesioni gazetar, është gazetari në kuptimin e vërtet të mirëfillt të fjalës, është një misionar. Misionar në shërbim të publikut, të përçojë problematikën e jetës së përditshme të qytetarëve, ta fokusojë, si thua, të vërë atë bisturinë e kirurgut mbi plagët, mbi problemet e shoqërisë aktuale. Kështu që në gjatë përvojës time si gazetar, kam pasur fatin të shëtis ose të konsultoj, të udhëtoj në të gjithë Shqipërinë, brenda kufive dhe jashtë kufive, të hasë të jetoj me pulset e jetës qytetarëve, të shqiptarëve, me problematikën e rotacioneve politike, të sistemit kaluar, diktatorial dhe komunist, dhe të fokusoj, dhe më thonë, problematikën kërësorë. Në kuptimin e mirëfillt të fjalës, mund të them që gazetari është një, si thua, është një përfaqësues i shoqërisë njerëzore, është një përfaqësues i aspiratave të qytetarëve, është një misionar që përçon idetë e qytetarëve, problematikën e qytetarëve, sipër në pushtet, për të zgjidhur. Ju keni qenë edhe në Athinë si ambasador i dytë një kohë, në një periudhë kohore. Sa ka ndikuar gazetaria në punën tuaj atje? Pa tjetër, unë gjatë karierës time, dhe më thënë, si gazetar dhe punës vërditshme, kam patur mundësin të punoj në tre dikasteve të rëndësishme të shtetit shqiptar, Ministrinë e Arsimit, Ministrinë e Bujqësisë, Ministrinë e Punëve të Jashtme, dhe një periudhë tjetër time kam punuar dhe në ambasadën e Republikës së Shqipërisë në Greqi, në Athinë, me detyrën e shefit stafit teknik ose drejtorit administrativ, që thuaç në thojza ambasadori i dytë, sepse ishte në shërbim të pikpamjeve, ideve të ambasadorit dhe të jetës në ambasadë. Faktikisht, përvoja si gazetar të shërben në një pozicion të caktuar të punës tënde profesionale, sepse duke qenë gazetar, i kupton, më thonë, duke qenë gazetar, i mestinkus, e shikon jetën me syrin kritik, e shikon çdo gjë që të rrethon me syrin kritik, dhe vjesh më tepër në shërbim të profesionit ose të vëndit ku je duke punuar. Kësisoj, duhet dhe që them që dhe përvoja si gazetar më ka shërbyrë shumë në punën ambasadën tonë. Në Athinë aq më tepër që unë isha, si thua, ishte lauruar në një nga universitetet më të njohura të Athinës, kisha mbrojtur gjuhën greke, jam një studius i mitologjisë greke, jam një studius i artit antik grek, dhe si thua, puna ime atje ishte në shërbim, dhe më thënë, të zhvillimit mëtej, të njofis mëtej, të përshtatis mëtej, dhe të emigracionit të madhë që ekziston në shtetin tonë, që i në Greqin. Desha them tu që në ndofta dhe shumë kush mund të di që në Greqi, dhe më thënë, gjatë mas periudës hapjes të Shqipëris, mas periudës post-demokratike, si ku do, po më tepër në juk, ka një emigracion të pa imaginushëm, për shumë. Ka dhe statistika që herë pasër janë evidentuar dhe herë pasër nuk janë evidentuar, së nuk dihen. Supozohet, dhe më thonë, më kam disa statistika të një periudhë, dhe më thonë, dhe në fund të viteve të shekullit kaluar,
deri në vitin 2000 në Greqi kanë qenë rreth 1 milion emigrantë shqiptar në gjithë Greqinë. Domethënë pastaj pas viteve 2000 në periudhën që Greqia kaploi kriza ekonomike, filloi dhe rrjedhja e emigracionit shqiptar, domethënë dhe si thua pati rrjedhje, por desha dua të theksoj që në Greqi ekziston një emigracion i shëndosh, një emigracion i madh shqiptarësh që është i ngranuar, që njeh mirë jetën greke në shoqërinë greke. Dhe puna ime në këtë aspekt ka konsistuar edhe në këtë, kam në artikujt e mi që jam botuar në Greqi, që jam botuar në Athinë, që jam botuar në Tiranë, që jam botuar dhe më gjërë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës në gazetën Iliria. Unë kam përqyer problematikën e migracionit shqiptar në Greqi. Shumë shkrime, më thonë, kanë bërë jahon kësa jetë, problematikës, halleve tjetës, problemeve, ingranimit të shqiptarëve. Edhe puna në ambasadë, dhe më si i ka shërbyer qështjes më madhore, dhe më thonë, shqiptarëve egzistent në Greqi, emigracionit shqiptarë në Greqi. Keni qenë edhe njëri ndër themelues të Partisë Demokratike në vitet e 90-ta, ndryshimit sistemit. Po. Cilat kanë qenë premiset e asaj kohe? Ndryshimin e sistemit. Shumë e saktë. Unë jam faktikisht periudha ime, domethënë në gazetari është shumë e gjatë. Është rreth mbi 3 dekada. Dhe gazetaria, domethënë ka gazetaria, puna ime si gazetar ndahet në dy epoka. Si më thonë, dhe me ardhin e demokracisë, me shpërthimin e demokracisë, unë kam qenë nga të parët, më të them gazetarë që i dhash spunto psikologjisë time, punës time, jetës time, duke i ngranuar në Partinë Demokratike. Deri atë moment, unë nuk i përkis një asë një forcë politike. Dhe në regjimin e kaluar, unë nuk isha asë antar partije, asë ashtu, isha një gazetarë që luftoja për të ngritur problematikat aty ku kam punuar, për të evidentuar, dhe shkrimet e mija në atë mënyrë, atë kam përquar, të jem te i fort në një bisturie fort në për të përquar i det problemet e njerëzve. Duhet të theksoj këtu dhe që në familjen time nuk kam pas asnjë të organizuar, që nga i matë, nëna ime, vlla ime, motra ime, ne nuk kemi qenë, po kemi qenë një, baba ime ka qenë arsimtar, nëna ime ka qenë një punojse e thjesht në një qendër pune në Tiranë, dhe me ardhjen e shpërthimit demokracisë, domethënë ne unë si thua reagova duke i ngranuar në të parën parti pluraliste që hapi sistemi në Partinë Demokratike, sepse e kërkonte bileset dhe shkrimet e mia të asaj periudhe kanë qenë shkrime shumë goditse. Madje unë jam në atë periudhë, 10 vjeçarën e fundit para ardhjes demokratisë, unë jam goditur nga zyra se shtypi ka qenë i censuruar, i centralizuar për mendimet e mia libero. Unë jam thritur në komitetin qendror të shoqë më shequr dhe drejta e botimit për një periudhë, për një afat të caktuar kohor. Dhe me ardhjen e demokracisë, me daljen e forcës së parë politike dhe partisë së parë oponente, unë përqafova ide demokratike duke u kontribuar në Partinë Demokratike, në punën, domethënë në pasqyrimin dhe në reflektimin e jetës politike në Shqipëri me gjitha mënyrat e mia si antari Partisë Demokratike, si një gazetar që shkruaja për problematikën e politikën e post 90-s, për problemet shoqërore, problemet ekonomike, problemet sociale. Kam qenë nga nismëtarët e domethënë për gjithmonë me mendimin oponent, gjithmonë me mendimin që kjo forcë po ere politike të shërbej demokracisë dhe me krijimin e forcave tjera, domethënë që të ketë një shoqëri pluraliste, jo shoqëri centralizuar, shoqëri që duke pas oponent, duke pas përplasje, duke pas përfaqësinë në disa ngjyra politike, shoqëria shqiptare të ishte përpara. Kjo ka qenë ideja dhe është me fjalë. Prandaj unë përqafova ide demokratike, tu i ka ingranuar në Partinë Demokratike, në qinorët e para, themelin Partisë Demokratike. Po, tani duke parë zhvillimet e fundit të procesit politike në vend, sidomos në këtë pjesë të Shqipërisë, mesarandë, rrethin, të ka shkuar në mendje
po t'i kalin ideja që të konkurosh për deputet i kësaj zonë në parlamentin shqiptar? Kjo është një pyetje interesante faktikisht, shpesh herë më edhe më ka shkuar në Gjermani, ma dje dhe shumë miqe dhe shumë kolege dhe shumë qytetarë, ma kanë sugjeruar ose ma kanë pyetur pse nuk kandidon, ndas për pushtetin lokal, ndas si deputet i kësaj zone. Faktikisht kanë filluar kohët e fundit, kanë filluar ta bluajnë në mendje dhe them që ta mendoj seriozisht, sepse si biri i qytetari i kësaj zone, më njëri që kam lindur në këtë qytet, që jam me origjinë sarandjote, pamarësisht se banoj, më thonë, i matur transferuar në Tiranë atë kohë, unë kam bajtë shumë i vogël, por jam qytetar sarandjote, jam me origjinë sarandjote dhe duke menduar që të ingranohem në jetën në aspektin politik të përfaqësoj qytetarët e Sarandës në mënyrën më të mirë të mundshme, pse jo? Është gjithmonë jam i mendimit që ti të bëj një çështje, ti të bëj një mendimi pozitiv, ti të bëj qytetarëve dhe pse jo qytetarëve, domethënë të origjinës time. I madhës me origjinë nga Bregu, Sarandjot, nëna ime është me origjinë nga Delvina. Kështu që është si thua trulli i prindërve të mi. Trulli që unë e ndjej brenda meje, që dua të jetë sa më mirë, të zhvillohet të ecë më përpara, sepse kam mundësi reale. Saranda është një perë që duhet qeverisur, duhet kullandrisur, si më thonë, duhet të jetë, do të thonë, në rast se kullandriset mirë, do të thonë Saranda do jetë një pikë e gjelbër në hartën turistike të rajonit. Qyteti i Sarandës ka potencial të madh, të vlera intelektuale, kulturore, sportive, artistike. Sa janë këto vlera në dukje në institucionet e bashkisë e Sarandës, apo prezente në shtetin e Sarandës? Shumë e sakt, pyetje shumë e vlera. Gjatë karierës time si gazetar, unë 10 vjetë karierës time, gazetaresë me karierës publicistike, kam punuar në një gazetën e vetë me sportive të asaj kohës, sporti popullorës e sporti shqiptarë. Dhe vijet me shërbim në qytetë e Sarandës. Do të them që para viteve 90, Sarandë ka qenë një qytet i vogël, faktikisht. Nuk ishte turizm të zhvilluar, me gjithse ishte një pik me vlera, një margaritar në artën e Shqipërisë. Por regjimi i mbytur nuk e ka si kudo, nuk ishte. Ato klonet me portat e hekur ta nuk lejonin të zhvillohej turizmi. Por desha të them këtë që pasioni i qytetarëve sarandjot ishte shkëlqente, domethënë në aspektin sportiv. Noti Sarandjot ka qenë përfaqësues i notit kombëtar. Ekipet përfaqësuese shqiptare kanë pasur në përbërjen e tyre 70% notar sarandjot, të rezultateve shumë të larta. Saranda ka pasur një voleybol meshkujsh në kategorinë e parë. Është një qytet me 4-5 mijë banorë, në atë kohë imagjinohet çfarë vlera kishte në sport. Kuptoni? Ka pas futbollin, si të thonë, analog tash, futbolli sarandjot ka qenë në kategorinë, po është analog me kategorinë e parë tash. Ka qenë shumë i zhvilluar, domethënë ka pas një jetë sportive që unë kam evidentuar në shkrimet e mia. Madje do thoshe në prag të viteve 90 para se të shpërthente demokracia, Saranda ka pasur një ekip 5 viti. Është që shumë kush nuk mund mbrezi i këtu nuk e di. Ishte krijuar një ekip peshngritje nga një njeri apasionuar, një pedagog fizikulture me origjinë nga Bregu i Detit, nga Lukova, me një quajtur Robert Hajdhi. Ishte ngritur, unë kam kushtuar një artikull madje. Por desha të theksoj që ana sportive, domethënë shkëlqimi i anës sportive, pasioni i qytetarëve sarandjot ka pasur anën tjetër të medaljes, artin e zhvilluar. Saranda ka pasur një trup estrade profesionistët të mrekullueshme. Ka pas një nga humoristët, një nga yjet e artit shqiptar të humorit, Theofil Haxhiani, që ka qenë një brillant i humorit shqiptar. Ka pas një trup estrade të humorit, shumë të mirëfit profesionistë. Ka pas këngëtar të kalibri. Ka qenë një këngëtar që unë e kam pas shumë mik, Telemak Papapano, që unë që kam dëgjuar zërin prej kohësh, që merrte pjesë festivalet këngëtare. Zhvilloheshin festivale folklorike, do të thonë
Saranda ka qenë shumë e zhvilluar në aspekt në vlera sociale dhe shpirtërore të qytetarisë. Ka pas por zhvilluar, art zhvilluar, humor zhvilluar. Ka pas ekspozitë të artëve figurative. Ka pas arsim, më thonë, nuk më mund të mëhojë sot, më thonë, por sot nuk janë, fatkeqisht, nuk ka not, nuk ka, Saranda është vënd notarësht, nuk ka futbol që ra në kategorinë e dytë, ka kategoria parë, nuk po investohet, nuk shikohet, bilet u ndesha theksoj me që është momenti këtu, kam njërë këto në këto e se jaket e mija, kam njërë një person që shumë veta që notojnë deri vonë në dimre, po kam njërë një djallë që është një je pasenuar që unë rekomendoj që shumë pika, dhe më thonë, biznesmen, se në ndjotë, mund t'i ofrojnë një sponsor, noton rreth 5-6 km në ditë më rëbërë, është ekzemplar, dhe unë e lidha me dikën Tiranë, dhe shpër dhe që të marri pjesë në maratonat në ndërkomtare, sepse edhe esë edhe në tonë. Dimër bërë po të shikosh aty të ajdisën nga cepë, ka fituar disa herë maratonat e Sarandës. Një alush, duja përmënda emë nëse, ja vlendë ja përmënda, alush, Qukani më duke. E kupton, ka vlera që më shpërfidhen, i thash, do jem unë, i thash, të takova një ditë në rrugë dhe më foli, zotë i ka sriot, që do të rokas për ty, i thash, në 2-3 hotele, këtu që të martë fitosh një sponsor, profesosh në, sepse është një vlerë, është një vlerë humbur më burë. Saranda ka vlerë, ka qytetarë, ka vlerë, ka notarë, ka rini pasionante, po rinia nuk, jeta rinis, nuk është vetëm në klubet e natës, e kupton edhe duke ashtu, rinia Sarandës ka mundësira shumë të mëdha, po duhen ofruar faktikisht. Dhe do të sugjeroja në këtë moment, me që më ofruat pyetjen që bashkia, që unë nuk e njoh mirë faktikisht, të them të flas, sepse nuk ashtu, kam pas njohur kryetar të shuar për shkak të zotin Çipa që e kam pas mik. Kam pas një respekt. Nuk e njoh kryetarin tanishme, por them që duhet i kushtoj më tepër rëndësi jetës social-kulturore të qytetit, vlerave... Desha edhe këtë pytje të parashtojnë, por me që dollën në këtë temë. Cilat janë pikat më interesante, kulturore dhe antike në rëthin të Sarandës, që do të ishin atraktive për turistët, apo zhvillimin e turizmit që të vizitojnë? Mund që jenë të padukë shmende, por që do të duhet të ishin e pashtë. Kjo është një temë shumë e gjërë, faktikisht. Dhe ja vlen të përqendrohesh. Unë doja të thoja këtu që në Prag, deri në cilërimin e vendit, në masë të luftës dytë botërore, Saranda ka qenë një qytet i vogël, deri në Prag shpallës së pamarësisë. Por, si kryeqendër, ka qenë Delvina. Ma dje të thoshe që në Shqiprinë e para shpallës së pamarësisë, kanë qenë dy qendrat më dhaja, Shkodra, dhe Delvina, dy kryeqendrat më dhaja të Shqipërisë që kanë pas konsulatat huaja, që kanë qenë tre qendra të zhvillimit urban, shoqëror, ekonomik, politik, të tash. Imaginohet tash një pikë në jug ku Saranda ka qenë në përbërje, se Saranda ka qenë një port i vogël dikur, e kupton dhe me kalimin e viteve, njerëzit u shpëngurën me ndryshimin e sistemeve politikave, shtetërore, qeverisë, fidoj të zmadhoje, dhe në prak të viteve 90 ishe në kuadrën e 5.000 banorve, më duket. Një qytet i qetë, me jetë i qetë, me kupton, pa në një rëndes zhvillime në shoqërinë, në ekonominë e Shqipërisë. Por, do të thosha që ajo që se zhbërë në të kaluarën, duhet bëjë mas viteve 90 me ardhën demokracisë. Do të them këtë për shumë që shkëqimi dikur shumë ka humbur, për shumë ka qenë kryeqendër Delvina, me që ma përbët si pyrë do të apërmëndë. Êshe për humbur, nuk ka asil lojë, në më thënë, Delvina që ka qenë një kryeqendër si puna Shkodrës, edhe Shkodra ula mazdore, faktikisht në kohën e regjimit të kaluar. Ta shi ka filluar televizit diçka, me ndërtimin e pazarit vjetër, ndërtimin e stadiumit të ri, ka filluar ndryshon, fillon turizmi, lurëzon dhe ajo, përshëma, dy ndeshjet e fundi që u bënë në Shkodër, Kosova me Kroacinë dhe Spanja me Shqiprinë, për ishin burim të ardhur është më rështë një. Në tre ditë ishin 35.000 turistë që kanë ardhur, që lërzoj turizmin e zonës, turizmin e këpëton, familjet që jetojnë me turizmë më këmbën, njerëzit jetuan ditë festive, me këpëton. Cilat janë pikat
Jashta qytetit të Sarandës, në Rathinë. Po, unë do thosha këtë për shembull që Saranda ka qenë një port i rëndësishëm që në antikitet, për shembull. Shikoj këtu është një në bregdetin e Sarandës, që më bën përshtypje deri më sot është lënë. Është një relikë, porta hyrëse e portit antik të Sarandës, nuk ka një plak, monument kulturë mbrohet nga shteti, lënë mashtrinë e fatit më zonë. Që aty ka relikë, domethënë në tokë Sarandës është po të shkelës ka relikët antikitetit, duke u kaluar në Finiq, në, e kupton, në site ka site turistike, turistike, është Butrindi, një vlerë pa logaritme, turistike. Bites do të them këta që, kur punoj në diplomaci, në ambasadën shqiptare në Greqi, kam qenë ndër ata që në atë kohë u lidh një marrëveshje me dy qeverive, qeverisë shqiptare dhe qeverisë greke për kthimin e vlerave të humbura arkeologjike që ishin mbledhur gjatë vitit 1997, gjatë tranzitave politike të që u shkaktuan nga firmat piramidale. Kam shoqëruar, kam sjellë në Sarandë në Muzeun e Butrindit dy monumente shumë të rëndësishme, Apollonin dhe Artemisën. Monumente që ishin mermeri gjallë, që ishin veshonin nga 4-5 kujtarë më zotni, që u paketuan nga shteti grek, u gjetën të blera në dy shtëpi në kopshet e dy vilave shtëpisë biznesmenës në periferinë e Athinës. Shteti grek, duke përmbajtur marrëveshjes që kishte me Ministrinë e Kulturës së Shqipërisë, i ktheu dhe unë i kam shoqëruar për Butrindë. Kemi filmosur kur i kemi dorëzuar, vitet kur kemi ardhur, dikush aty që më jo, tha, ku po e sillni këto këtu, tu ku po e sillni këtu ushitën. Nëse unë nuk duhet të parajgjikoj gjërat, por që jam vlerat janë sheshit. Saranda ka shumë vlera, është manastiri i 40 shenjtorëve që ka marrë emrin e Saranda nga greqishtja, unë si njohës i gjuhës greke dhe i kulturës greke mund të flas. Është një qendër e shkëlqyre antikitetit, karshi ishullit Korfuzit, një port i mbrojtur ku ka them 3 çerekun e ditëve të vitit i ka me diell, ku mund bëhen dhe bananët, ku bëhen dhe bananët, që mund bësh plazh dhe ndimër, që turizmi mund të shtohet, mund bëhet gjithë vjetor, ka site arkeologjike, bon, që është detyre pushtetarëve të sotëm, detyre qeveritarëve të sotëm, që ti vendosin më tepër theks, pavarësisht mastakës urbane që është bërë, sepse këtu është bërë mastakës urbane, faktikisht. Po të shikosh, godinat e larta që pengojnë, pamjen e të atyre që vinë brapa, kjo është masakër urban, ndërkohë që mund të ishe bërë me planimetri, me urbanistik, me arkitektur, të ishe bërë shkanska, do ishe një njëhe në mrekullueshme, si që janë ishujt grek, si që janë qytetet detare në Greqi, si që janë në vëndet të tjera, kur është respektuar aeri, djeli, për të gjithë. E ku me gjitha të, që sot e tu të përshëma, unë duhet të, më shumë më vjen keqë, qanë dyherë rrugët e Sarandës. Në këto e se jakët e mbija kam vrejtu për shumë që unë njës vjetë nuk u bënë a fatë për vendimin tim, nuk e di si është shumë. Ndërtimi i sjellësit, vendosja të bacurëve të reja. Ato po të ishe punuar me një plan preventiv, me 2-3 turne për shumë, në fund të prillit duhet ishin mbytur, të ishin përfunduar mërzëtni. Të ashtu rishjepet në prapë dhe kam frikë se kur të vi sezoni prapë turistik do kemë përfunduar. Do janë bëjen pikat zezën e kurisë të turistik. Po të ishe në krye të bashkisë e Sarandës, qëka do ndryshoje pas mendimit tuaj? Së pari, kjo pyetje më pëlqen, faleminderit, së pari do isha natë ditë në për qytet. Natë ditë do shikoja zhvillimin dhe ecurinë e punëve në qytet. Më vjen keq se do të them që shumë zona, për shembull, janë të mbytura nga plerët. Duke filluar që nga porti, që nga ajo zadra aty, që ka emrin e miku tim të dikurshëm, ka trajnerëve të Sarandës të Notit dhe të ekipeve kombëtare që Esat Mamas. Aty nuk është futur asgjëherë fshesa më zotni. Aty kalojnë turistët që vijnë nga porti, vijnë me kruazierat dhe ndeshin në plera, në pagëra më. Turp, që na ajo ishte një amfiteatër i bukur ujor. E kupton, aty ka bimësi të interesante, nuk futet pjesa më zotni.
ajo nuk është punë, e kuptonë, është punë që unë po tisha si kryetar bashkije, unë si kastriot. Të ta shkelja me dovishja tuta, të ta shkelja natë për natë e ditë për ditë më për Sarandën. Të të shikoja ku janë pikat e zeza, pikat e herta, të shikoja të zhvilloja ku ka problem biznesi, ku ka problem qytetari. Këtu trajtojnë qytetarët e Sarandës si qytetarët dorës dytë mërzotni. Çmimet janë, thot, jemi vend turistik, po vend turistik për qytetarët ndimër, vend turistik e ti. Buga është një element ushqimor i sportës. 800 lekë kilogrami bukës. 1000 lekë qitë të Sarandës. Jashtë logjike më bërë. Me çmimet, më thonë, më çmimet ngrinë, çmimet ngrinë muajt e verës, po jo çmimet ndimër kryes qytetarëve. Që s'kam, që nuk kanë fronte pune, nuk kanë ashtu dhe rëndon buxhetin e tyre. Kupton këto, to duhen parë nga qeverisja lokale. Është gjuna, domethënë që lakut e varfërisë, fisnikërisë qytetarëve, ti shtuzmosh se një lak tjetër, lak ekonomik më tepër se ç'kan. E kupton? Unë po të isha në pozicion të kryetarit, do bëja shumë më shumë, sepse i takon Sarandës, ka mundësi të zhvillohet më shumë, të shkëlqej më shumë, të thithë më shumë turizëm në tërë. Turizmi të ndikojë, të ndikojë në jetën e qytetarëve, në mirëqenien e qytetarëve. Jo të kanalizohet. E kupton, në pesë duar. Ama atje të ndihet, jo turizëm në kurisë qytetarëve, turizëm për qytetarët. Për një jetë sociale sa më të mirë të qytetarëve Sarandës. E kupton. Kjo është ideja ime, në rast se do ishte. Do ta shkelja me këngë nga Maja e Malit deri në fund të cepit më të humbur, të shikoja, domethënë, ku janë problemet, të zgjidhë problemet dhe hallet e qytetarëve. Kjo është detyra e qeverisë lokale për sotni. Dhe të kërkoj nga qeveria qendrore pasaj të jem sa më aktiv. Nuk e konsideroj vend krevat për të fjetur qendrën e një kryetari bashkie të vegjetoj 4 vjet. Jo më sotni, punë më pur. Është punë për të shërbyer qytetit, më vjen keq. Dhe diçka tjetër më fal që do nuk e di ta do e pregasi. Desha të shtoj që me qesh në këtë kuadër të vlerave turistike historike. Më krahasisur gjatë e cejakeve të mia dhe para 90-s dhe mas 90-s. Kështu jeta muzeale është shumë e dobët. Ka Sarandat mirë Butrindi, që është një qëndër në më thënë që turistike në është shënuar në hartën turistike të rajonit e të Evropës e të botës, ku një punë të mirë duhet të them që ka bërë kë, që unë e kam dhe Mika Urontara, ishtë drejtori i qëndës turistike të Butrindi, të ashtë drejtori i agjensisë Bregdetit, për cilin kam respekt, se ka qëndë një basketbollist i njohur i ekipit Partizanit të atë kohë, ka punuar me pasion faktikisht dhe njoh pasionin e tij në atë fushë. Por problemi është që jeta muzeale nuk vin turistët duhet vizitojnë diçka një muzeum. Mua më ka rastit për shembull baba im ka qenë një nga normalistët e hershëm të asaj kohe. Pionierët e arsimit shqip në zonat e jugut. Kur kam marrë para 90-s më kam vizituar muzeun e arsimit, pash eksponatet dhe nuk pash emrin e për shembull nuk dua ta them për shkak, po dua të them që historia nuk bëhet nga një këndvështrim, se ti je në pushtet sot dhe do e bësh historinë sepse si do ti. Historia është fakt. Është një person, X person, ta heqim ti matë, që ka kontribuar që njifet historikisht më burë, që ka kontribuar bashkë me Petro Markon dhe Stereo Spasen. Në zonat e jugut, në zonat e minoritetit, kanë qenë arsim, kanë qenë pionerë të arsimit Shqipë, po ti pëse se vendosë të stengët e muzeum, pëse se vendosë një rrugë, po është tradita me historike e qytetit me fill. U knaqja, jam knaqjur që kohët e fundit rastisa, për shumë një rrug, Ismail Hakit Atzadi, ka qenë ministri i luftës fanorit, një komandant i bazit në luftën në kohën e luftës për zonat e jugut, po një intelektual i ndritur, një intelektual që të bën deri ka qenë shok me Barjo Marin. Ka qenë burri i tezës time, sepse në atë kohë kështu kanë qenë. Shikoj që i kanë vënë emrin një rruge. Dhe ndjeva kënaqësi, ama familja tia u shua nga regjimi, u shtyp në atë kohë, nuk e gëzoi. Unë që jam biri i filanit, për shembull, i Muharrem Ahmatit nga Sasa i Bregut detit, që ka qenë një nga pionerët e arsimit shqip, vi këtu dhe nuk gjej asgjë për timat. Është turp për traditat historike të qytetit Sarandës. Nuk e bëjnë pesë veta që janë pushtet sot historinë. Historia është fakt. Në këtë drejtim duhet bërë punë. Ose duhet ndryshojnë. Duhet ndryshojnë kundërshtrimet për mirë. Kupton se Saranda nuk është pronë e pesë njerëzve, ose pronë atyre që kanë pesë biznese, ose pronë atyre që kanë pushtete. Saranda është pronë e qytetarisë.
strandjohet e njerëzve që kanë punuar për Sarandën, për dhe për kombin. Kupton sepse Sarandë më bëhet qefi që bësh një bulevard aty ka atë emrin e Asantazimit, Rilinda si të shquar, është më bëhet qefi që por dhe i bulevard ka probleme, duhet mirëmbajtur që nuk mirëmbahet. Zoti Kastriot, faleminderit. Ishte kënaqësi që bisedua për televizionin e Sarandës. Faleminderit ju, ishte kënaqësia ime. Faleminderit, suksese. Suksese ju, faleminderit. Kështu pra, përfunduam intervistën me gazetarin e New York, Kastriot Ahmati.